diell, për më të mirë, po, pretendon. Me ato shpresë arriti se kjo fundjavë nuk ka as diell, as lërë, ta numërzitëm pak se Tanja na tha që nuk do të jetë shumë optimiste të paktën fundjava, por që gjithsesi na thuaj diçka më shumë Tanja për të shfrytëzojmë këtë mesjavë që do të jetë dashë komode. Dakor, rajoni si do të jetë? Situatet turbullse edhe në rajon. Dakor, na informo pak. Kemi kryesisht në pjesën e ditë, në pjesën e parë të ditës së sotme, kemi Kosovën dhe Maqedoninë me prezencë rreshjeve të shiut, ndërkohë në zonat e thella malore ka ende rreshje dobore dhe në fakt e theksoj që edhe për territorin shqiptar mbi 1000 metra lartësi nga niveli I detit ka rreshje të pakta dobore, po I afrohemi mesit të muajit prill. Edhe Malizi paraqit me brendësira rreshje më të pakta në Malizi, kryesisht në zonat veriore të tij. Ndërkohë, presim përmirësim të situatës edhe në rajon, kryesisht për Malizi pas mesditës, ndërsa në Kosovë dhe Maqedoni përmirësimi I kushteve të motit pritet vonë në mbrëmje. Për sa I përket vlerave termike, kemi një mëngjes relativisht të freskët, do thosha për rajonin Kosova, Maqedonia, por edhe Malizi shënojnë gjatorëve të para të ditës së sotme nga 0 në 2 gradë Celsius, ndërsa për sa I përket vlerave maksimale, gjatë mesditës së sotme Kosova pritet të shënojë nga 8 deri në 12 gradë Celsius, ndërsa Maqedonia do të shënojë nga 10 deri në 14 gradë Celsius. Malizi do të shënojë në vijën bregdetare rreth 17 gradë Celsius. Kjo është situata për rajonin në këtë mëngjes të ditës së hënë, me vranësira, prezencë rreshjeve, por sasi të pakta të rreshjeve, theksojmë që është prezente ende dëbora në zonat e thella malore të rajonit Ballkanit, sikundër dhe në majet e maleve në territorin shqiptar. Në qartë. Okay. Por nëse do t'iknim nga Shqipëria, nga rajoni, nëse do të shkonim dikur larg, ku do të shkonim? Sot duke qenë se shumica janë pushim, po? Ju e dini besoj. E di me ti. Dhe unë kthehem nga një javë shumë e këndshme pushimesh. Super I natën tonë. Unë mendoj që do shkojmë në Bali. Në Bali, në Indonezi. Indonezi, 24 dhe 30 gradë, me që tham që për disa ditë të prillit ne nuk shohim temperatura 25 dhe më lart, kështu që të shkojmë në Bali me 30 gradë Celsius. Sot me zidë, dhe në fakt, në këto momenti që flasim, moti është I kthjellët, vranësira kalimtare do ketë her pas here, në pjesë më të madhe të ishullit, dhe ka patur në orët e para të ditës, pra në orët e mëngjesit ka patur prezencë të rrebeshjeve këta fat shkurtra, por aktualisht është ora rreth 11 e para ditës. Po janë shira të shkurtra, po janë shira të shpejtë, të karakterit tropikal. Ndërkohë që mund të bjerë në një rrebesh, pra gjatërojnë si një rrebesh e fat shkurtur, ti mund të ulesh, konsumon diçka për të pirë, shko në plazh sikur s'ka ndodhur asgjë. Dielli dhe duket, del dielli po sikur s'ka ndodhur asgjë. Fshihet ai rrebeshi si me gom. A dolën disa fshërtima. Mirë Tanja, mirë. Të shkojmë sot, në fakt unë them. Ne kemi tre. Ti do vish me ne apo do ikim patit? Jo, unë mendoj që do marrim edhe. Ti sa e kthyer, ti do të rish këtu. Jo, unë mendoj që do të rish këtu se sa e kthyer nga. Jo, edhe sot që të bëj një mbyllje të këndshme të përshtatshme të bashkë, të shkojmë pak në Bali dhe shohim se çfarë na ofron ky vend për te temperaturave ideale me sa duket edhe plazhet e shoh.